الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل فلندرم بريتي فالة دندیم كركم صلوات وسلامة يدرقم محمد صلى الله عليه وسلم familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë me mësimet që kanë të bëjnë me kaderin, caktimet e Allahut subhanahu wa taala, që muslimani ta di se si duhet të sillet dhe si duhet të gjendet dhe çfarë tërbije duhet të ketë ndaj caktimeve të Allahut azza wa jalla. Na e kemi përmendë edhe në dersit e kalume përsëri, po e ripërmendim se nuk ka jetë pas prova, nuk ka jetë pa kader, nga se jeta bile fillon më vonë se kaderi. Ju e dini fort mirë se njeriut i shkruhet kaderin në ditën kur i vjen shpirti duke qenë në bark të nonës së tij. Kur ti ban 120 ditë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, فَيُنْفَخُ فِيهِ الرُّوحِ فَيُؤْمَرُ بِأَرْبَعِ كَلِمَاتِ بِكَتْبِ رِسْقِهِ وَأَجَلِهِ وَعَمَلِهِ سَعِيدٌ أَوْ شَقِيٌ أو شَقِيٌ أَوْ سَعِيدٌ. Thot njeri kër i ban 120 dit, thot i dërgohet ati një melaqe, i cili melaqe dhe thot 120 dit duke qenë fetus në bark të nanës, i dërgotët një melaqe. Allah s'ka dalë në dënjo. I vjen melaqe. Qka ban melaqe? Melaqe ordno që t'i shkryje 4 gjona, që t'ja shkryje kaderin. Biket bi riskihi, t'ja shkryje riskun. U e gjelihi, t'ja shkryje dhe e gjelin. Sa vjet ka me jetu dhe ku ka me ndru jet dhe si ka me ndru jet. U amelihi, ja shkryje dhe punën. A do të bëm punë të mira, po do të bëj punë të këqia. Shëkijën o Sa'id. Bile thot kam i ashkrujt edhe atë se kjoja ka me qenë në dënjo njeri i lumëtër, apo njeri i mërzitëshëm. Apo njeri i mërzitëshëm. Që do të thotë se lumëtëria dhe mërzia nuk kanë të bëjnë me riskin. As me e gjelin, e as me punët. Njeri ka mundësi me pasë shumë risk, shumë jetë, shumë punë të mira, në çka me qeni mërzitëshëm, me qeni piklum, që do të thotë këto si kader janë qkru me veç a veç që nuk kanë lidhë njëra me tjetërën. Kjo është argument për disa që mendojnë se ajtë që ka pasuri është i lumëtur, e ka mashtru vetën. Lumëturi është në veti, pasuri është në veti, s'kanë të bëjnë njëra me tjetërën. E na si musliman, kure kemi bindje se sparjer në shkrujt kaderi e masanej dalim dënjo, duhet të adhim se qëfar tërbije duhet me pas me kaderet e Zotit. Sot kina mri në atë pikë dhe të apërmendim se muslimonit kur i ndodhë ndë një sprov, nuk ban të ban vepra të sët vepra e hidhërojnë Allahun Azzeve Gjell. Nuk guxon që muslimonit të ban vepra të shqipton fjalë, të merë qëndrime, të cëtë dhej pra fjalla për qëndrime e hidhërojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Kjo si ka hije muslimonit, bile është nga gjunat e mdhoja, është nga gjunat shkatruse, që ja shkatrojnë dhe prishin imanin besimtarit. Nuk i ka hije muslimonit që nësprova të shkoqe gjepat e ti. Nuk i ka hije muslimonit që nësprova të të në më kur kuj s'ka me folë prej sotë. Sepse jam sprovu me të lashe dhe me sprov dhe kur kuj mos i foli. Kjo është nga gjunat e mdhoja. Nuk i ka hije muslimonit që në sprova të flet fjalë të randa dhe të ashpra, duke mjeru vetë vetën dhe duke pyjt Allahun Azza wa Jalla sepse mu. Kjo është nga fjalët shkatruse dhe fjalët që prish gjitha punët e mdhoja dhe të mira. Këto fjalë kanë qenë në gjahiljet, para ardhës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur njerëzve ju kanë ndodhur sprova dhe telashe, i kanë bërë këto gabime dhe fatkeqësisht të njëjtët gabime her pas heri i shohim edhe në popullin tonë, të cilët janë musliman,
të cilët janë imanlim, por megjithat nuk janë në gjendje që të thënë kjo është caktimi i Zotit. Edhe kjo edukat shifet në momentin kër ndodhin sprovat. Në momentin kër ndodhin sprovat. Fatkeqësisht, muslimanët kanë fillu të shprehen me të njëjtat fjalë në sprovat, me të njëjtat fjalë me të cilët janë shprehë dhe jo muslimanët më herët. Ju e shifni, sot bile edhe ashiqare, po ndodhin ato gabime. Ndodh një sprovë, ndodh një problem, shkojnë mediumet që me marë deklaratën një muslimani, edhe ai në fjalët e tia nuk ka dallim asgjë nga një jo musliman. Askujt si shkon mendja me thonë, unë jam musliman, kjo është caktimi i Zotit, edhe unë i bona testim caktimit Allahut Azza wa Jall. Muslimani kështu fol, muslimani kështu fol, dhe ta përmendë se na i kërkojmë ndihmë Allahut Azza wa Jall, dhe se ndihma vjen vetëm me izdin Allahut Azza wa Jall, kurse na të tjertë jemi vetëm se vetë, ama pa dhonë izën Allahut Azza wa Jall, nuk ka kush ndihmanë. Tërbija e di që da përmendim sot këto është që na të mos ankohemi për sprovat e tona të krijesat. Allahu Azza wa Jall është khalik, është krijues. E na ndonjë kur na vjen ndonjë sprov, shkojmë edhe ankohemi të mahlukatët, ankohemi të njerëzit, ankohemi dhe shkojmë dhe jarenisim gjitha të lashët dhe sprovat që i kemi. A kur nuk na shkon mendja mi qu dur dhe me thon, o Allah, ma leco, o Allah, ma largo, sepse e kemi ndru derën ku duhet me trokit, e kemi dalashit derën ku duhet me trokit, trokasim në dyert e njerëzve, kur nuk trokasim derën Allahu ta zogjen në derën e duas, derë e cila kur nuk mshelet, derë e kur del didhin nga perendimi, deri sa të linë didhin nga perendimi, ajo dera është qelë, dera e doaz dhe lutjes, por se muslimanët fatkecisht i kanë dalashit dyrt, dhe sa të shkojnë dhe të ankon tër për sprovat e vetat e Allahu Azza wa Jall, shkojnë dhe ankon për sprovat e vetat e mahlukatët, të cilët nuk kanë mundësi me ndihmu as vetë vetën, e të mos flasin për me ndihmu krijesat e tjera. Kjo është një çështje e rëndësishme të cilën duhet ta kuptojë çdo musliman dhe ta marr vesh, se na në sprovat e tona, në të lashtet e tona, nuk ankohemi te krijesat, por se kërkojmë ndihmë nga ana e Allahut subhanahu wa taala. Sot poeti me një poezinë, e cila poezi përshkruan këtë gjendje të mjerueshme duke thonë: "Wa idha atatka musibatan fasbir laha." Edhe kur të vjen një musibet, tregohu durimtar. Sabr al-kerim fa innahu huwa ahzamu. Sot ban durim sikurse ban durim fisniku, nga se kjo është më e mira dhe më e drejta. Nga se kjo është më e mira dhe më e drejta. Wa idha shakawta ila al-khalaiqi inma tashku ar-rahima ila alladhi la yarhamu. Dhe këtë më në mend. Sot edhe di e mirë. Edhe di e mirë se kur ankohesh të krijesat, je anku për krijuesin, tek ata të cilët nuk më shirojnë, tek ata të cilët nuk më shirojnë. Dhe di e mirë se kur je anku të njerëzit për sprovën dhe të lashën që të ka ardhë, je anku të disa njerëz të cilët nuk din me më shiru. Por se Allah, më shirë Allahu ta zëgjen është mëshirë absolute, e cila ka plonë gjitha njerëzit dhe gjitha gjendet që gjinden ata. Por se mjeshtria është vetëm që njeri të thotë, ja Allah, me sinceritet dhe me dëvëqëmëri të plotë, dhe të kërkojnë nga anë Allahu të zëvëgjel, që t'ja lecëj problemin dhe të lashen që e ka pas. Që t'ja lecëj problemin dhe të lashen që e ka pas. Vazhdimisht Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka pas të lashe dhe probleme, por asnjëherë nuk dihet se është anku tek njerëzit. Asnjëherë nuk është anku tek njerëzit, por se vazhdimisht ka thonën ila Allahil mushtaka. Kjo është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kjo është fjala e cila fjali ka hije një muslimani. Çfarë ka thonë? Unë më ankesën time i drejtohen Allahut azza wa jall. Ati i drejtohen më ankesa.
Dhe vetëm prej ti kërkoj ndihmë nga sprova dhe të lasha që e kam dhe që gjindem. A na sot i kemi ndru pozicionet. Themi iren nësit në shtekja. Themi ankesat i drejtojmë tek njerëzit. Si ka mundësime të ndihmu njerëzit, kurse ata nuk kanë mundësime të ndihmu vetë vetës në sprova. Ako njerin këtë dunjoj cili ka mundësime thonë, unë nuk jaloj vetë vetës as një sprovë me mdozë. Vallahi nuk ka njeri, nuk ekziston. Pa marë parasysh pasurin e ti, pa marë parasysh forcën që e ka, forcën fizike, pa marë parasysh pushtetin që e posedon, pa marë parasysh njofsi që i ka, ndikimin që e ka, nuk ka mundësi që mi ndalë sprovat ndaj ti. Sepse ato sprova ja ka shkrujt me laqat që ishtë duke qenë fetus në barkën e nonës të ti. Ja ka shkrujt dhe ja ka regjistru dhe nuk ka hikje prej tëmve. Sepse është kader e caktume, e cila është e paluhaqme dhe palavishme. Dhe se muslimoni cilë e ka ketë bindje në zemrën ti dhe në imanin e ti, në sprova dhe në kadere drejtohet me ankesat, ti, me ankesat e ti drejt Allahu subhanahu wa ta'ala. Dera e duas është dere, cilë është e hapën dere në ditën e gjykimit, dhe vetëm ajo derë ka mundësimit i largu të lashët. Dhe djeni fort mirë, se pa marë parasysh se çfarë njeri u t'i drejtohësh, pa marë parasysh fuqin dhe pushtetin që e ka, nëse se ka shkrujt Allahu Azzajal në kader që ai më të ndihmu, nuk ka mundësimit të ndihmu. Sepse na njerëzit nuk kemi mundësimit ndihmu askujt, pa lejnë e kryusit tonë Allahu Azzajal. Pa lejnë Allahu Azzajal nuk ka mundësimit ndihmu askujt. Edhe shumë gabimi madh një fjalë të cilën e ndëgjojmë. Kur thënë muslimant, a tha ki kështu, u sos kjo punë, vallahi su ka sos ajo punë, vallahi kush ka thonë su ka sos ka rajt, e ka meshtru vetë vetën, gjithë ditë në të thëjë njeri se kështu ka mu bo, pa e leju Rabbul Alemin i zbohët ajo. Nëse se ka cektu Rabbul Alemin ashtu tjetë, nuk ka mundësi me ndodhë ajo. Dhe ai që i përdur këto fjallë të adinë se është nga dhimë, letë banë një stikfalë, letë ndryshe këtë fjallë me fjallën, insha Allah, nëse donë Allahu dhe të botë, si ka thonë ke. Në kështu themi, insha Allah, nëse donë Allahu, ka mu botë, si qëtot ki vla jonë musliman, si qëtot ki njerë, si qëtot ki pushtetarë, si qëtot ki njeri fort, ki njeri pasë, qëfar dhe që është taj? Ama pa thonë, insha Allah, nëse donë Allahu, atër të adini si kemi gabu. Kemi bo gjuna, kemi bo gabim me këtë fjallë. Nga se pa lejnë Allahut, pa insha Allah, asë gjonë nuk ndodhë këto. Pa dashën e Zotit, nuk kur gjonë nuk ndryshotë në këtë dunjo. Dhe se na fort mire kemi bindje dhe iman dhe pjesë të besimit tonë, qysh prej ditën kër kemi thonën, amen të billahi, deri në fond të obil kaderi, khajrihi vë shërrihi min Allahi ta'ala. Lusim Allahun azze ve gjellë, Allahun fuqiplotë, që të najmundsoj që këtë bindje dhe këtë iman ta thellojmë në zemrat e tona, kështu dhe në këtë form të japim shpirtin, emanetin ton Allahu Azza wa Jall, duke qenë të bindur në mënyrë të fortë dhe të paluhatshme se khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. E kulu qawli hadha wa staghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.